Qeveria e Kosovës në procesin zgjedhore është në shërbim të Komisionit Qendror Zgjedhor dhe kësisoj ne i përgjigjemi kërkesave të tyre. Kësisoj konform obligimeve kemi ndërmarrë veprimet e duhura në mbështetje të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Kemi vënë në dispozicion mekanizmat institucional dhe burimet e nevojshme për përgatitjen dhe organizimin e duhur të zgjedhjeve në 4 komunat në veri të vendit. Aktualisht, Ministritë e Linjës dhe institucionet e tjera përgjegjëse janë në koordinim dhe komunikim të vazhdueshëm me KQZ-n për të adresuar çështjet dhe për të përmbushur kërkesat të cilët dalin nga ky proces. Nëpërmjet Ministrisë së Financave, Punës dhe Transfereve janë ndarë mjetet e nevojshme buxhetore për organizimin e zgjedhjeve, ndërkaq Ministria e Punëve të Brendshme, Ministria e Pushtetit Lokal dhe ajo Arsimit, Shkencës, Teknologjisë dhe Inovacionit janë angazhuar si pas fushveprimit të tyre në ofrimin e kushteve të nevojshme të sigurisë, atyre administrative dhe infrastrukturore, për të mundësuar organizimin dhe mbarvajtjen e zgjedhjeve nga ana e KQZ-s. Për te i kësoj, e gjej rastin të theksoj se pluralizmi politik dhe mbi të gjitha e drejta e votimit lirshëm e papengesa të komuniteti sërb janë të domosdoshme. Kushdo që vijon të cenoj këtë drejt themelore, nuk ka çfarë të pres tjetër përveç se përgjigjen e institucioneve tona me forcën e ligjit.